që marim pjesë në kamp, janë fëmijë që janë kthyer nga emigracioni, vinë nga ato familje që u është refuzuar kërkesa për azil në Gjermani apo në vende të ndryshme të Europës. Kur fëmijët vinë në kamp, ata nuk e njohin njëri tjetrin dhe normalisht janë pak të stepur, por pasi zhvillojnë ato lojrat e para të prezantimit, fillojnë pasaj të ndjehen më mirë edhe kjo gjë reflektohet edhe në lirshmërinë që kanë ata për të marrë pjesë dhe për të ndërvepruar nëpër aktivitete. Një ditë në kamp është shumë e bukur, madje organizojmë shumë gjëra bashkë. Është diçka e mirë për mua sepse mund të njoh dhe shok dhe shoqe të reja. Po kampi më pëlqen shumë. Edhe kaloj shumë bukur këtu. Fëmijët e kampit janë marrë nga zonat ndryshme, që do thotë jo vetëm nga një qytet që ka, po themi qyteti kryesor që është Laçi, por janë marrë dhe nga fshatrat të tjerë dhe kampin e bën më dinamik. Përgjithsisht, fëmijët që kanë ndjetur shumë gjatë jashtë Shqipërisë, kur kthehen përjetojnë trishtime dhe një lloj pasigurie dhe frike për atë çfarë i pret këtu. Kampet janë një mënyrë shumë e mirë që ndihmon fëmijët të socializojnë dhe të krijojnë miqësi të reja, shërbejnë edhe për t'i edukuar fëmijët pasi aktivitetet që organizojnë këtu, nxisin tek ta ndjenjën e respektit reciprok, ndjenjën e të pranuarit asaj çfarë është ndryshme, të kuptuarit e nevojave të njëri tjetrit dhe respektimin e diversitetit. Ja kam kaluar mirë sepse edhe për shkak të Covidit nuk kemi dalë nga shtëpia me shoqërinë dhe këtu kemi bërë aktivitete shumë bukura. Në shtëpi nuk është se flisja, nuk isha me këtë flisja. Përveç se të rija me telefonin. Kemi synuar dhe duke zhvilluar në ambiente me natyrë dhe të bukura të Shqipërisë, të nxitet atë dashuria dhe të nxitet dëshira për të qëndruar në vendin tonë. Unë kam dëshirë që të punoj këtu në Shqipëri. Kam qejf që të bëhem edukatore në Shqipëri.